Abdullah Hoti ka ndërmarrë edhe një të pabërt tjetër të rangut të lartë. Ka marrë pjesë virtualisht në një samit në Beograd në mënyrë klandestine dhe jo si një kryeministri një vendi që e njeh Serbia. Në mes të kryeqytetit të tij, Aleksandar Vuçiç ka kujtuar Abdullah Hotit se Kosova është pjesë e kushtetutës së Serbisë, pra një krahinë e saj dhe i ka bërë presion publik që të zbatojë asociacionin siç e ka marrë angazhimin pa pritur njohjen e Serbisë. Presidenti I Serbisë tha në të ashtuquajturin Forumi I Sigurisë 2020 Beograd se Kosova ka nënshkruar në Bruksel marrëveshjen për të formuar asociacionin dhe ka obligim atë. Për të ndërtuar besim duhet respekti ndërsjell. Nëse e mohoni se ekziston kushtetuta e Serbisë, rezoluta 1244, atëherë çfarë konkluzione mund të arrim? S'kemi nevojë për njohjen tuaj. Ne na njeh gjithë bota. Duhet mirë kuptim për arritjen e marrëveshjes. Thoni se nuk e themelojmë asociacionin pa na njohur Serbia, por është nënshkruar marrëveshja në Bruksel. Keni marrë obligime. Po flasim për kompromis apo më shumë presion mbi Serbinë. Nëse doni zgjidhje kompromisi dhe të suksesshme, të dyja palët duhet jenë të kënaqura. Jam I hapur për të diskutuar të gjitha çështjet. E pas këtij diskursi makabër nga ana e Vuçiç, Abdullah Hoti është përgjigjur si pul. Ne po punojmë drejt një marrëveshje paqësore, normalizim të plotë të marrëdhënieve mes dy shteteve. Nuk duhet të vëmë korniza në diskutim se çfarë Serbia po fiton apo humb, apo çfarë Kosova po fiton apo humb. Me rëndësi është të shihet realiteti. Ajo se çfarë dy shtete do të fitojnë është një ambient paqësor duke jetuar bashkë, normalizimi I marrëdhënieve, të bëhet e mundur që qytetarët të lëviznin lirshëm, bizneset tona të bëjnë tregti me kushte të barabarta, tha Hoti. Ndërkaq, I dërguari special I Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, I cili ishte organizatori I debatit, kërkoi një sakrificë të radhës nga Kosova. Është proces që kërkon kompromis. Nuk mund të fitojë njëra palë të humbas tjetra. Nuk bën të instrumentalizohet situata për politika ditore. Mesazhi im është që dialogu të jetë sipër politikave të ditës. Ka shumë çështje që duhet të adresohen, por duhet kemi mirë kuptim nga publiku, për krahje nga komuniteti ndërkombëtar, nga Bashkimi Evropian fillimisht dhe nga miqtë tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.